Kur erdhi vendimi për të emigruar, për të ikur jashtë Shqipërisë? Unë u futa, duke qenë se kam qenë një natyrë pak a shumë rebele, kuptova që arti asaj kohe nuk fliste siç duhej, fliste fshihte gjëra. Dhe po e them këtë për të kuptuar edhe mënyrën arsyen pse emigrova. Dhe që në komunizëm vura një pjesë të kadarese e cila i binte regjimit, po me simbole, jo me... Edhe u kriju një këshu, gjithë e pëlqyen, por edhe një gjysëm frike, një... Gjithsesi ishte 89-a, po vinte fundi, nuk është se kishte persekutoj njëri absolutisht, jo, por është autocensura, jo, që është ma... Që vazhdonë ka rezonancën, po. E ka të frikshme. Dhe u bëra shumë aktiv, që të ndryshoni gjërat, u mora me organizime, në formimin e Partisë Demokratike, mblodhëm listat, zgjonim studentët, shkonim në për universitete, i thoshim që nuk shtyhet më kështu, etj., i mblodhëm në qytet studentit, atëherë njëherë në 90-ën, në 90-ën, dy herë, ra njërë valja, e ringjallëm sërish, ndodhi ngjarja e Kavajës, atëherë ma dje thanë që e organizoi Partia Demokratike, etj., s'ka rëndësi, dhe isha shumë aktiv. Në këtë aktivitet pash që politikisht gjërat nuk janë një lloj si që janë dëshirat për të ndryshu. Rrugës ndryshojnë shumë gjëra në politikë dhe fillojnë dhe ato gjëra që ti si kishe menduar, me cilat unë pashë nuk mund të jetoja do të mirë, kështu që pata një depresion të brëndshëm, sepse ajo që unë kisha kriju në mendje që ne do luftojmë për demokracinë dhe do sjellim diçka ndryshe, në fakt ishte edhe shumë herë se për një vit nuk ka asnjë shans që ti, dhe mendova të emigroj me ëndrrën e madhe, se unë do ikin në Itali dhe do studioj. Dhe do studioja për kinema ose për regji teatri. Por duhet kemi parasysh që në atë ko nuk kishte mjetet që kemi sot, pra duhet i bëja gjërat fizikisht. Dhe ajo që më kështu vendosa të emigroj. Që në marsin e direkt në bas gjedeve të parë që umbi Partia Demokratike, mendova që duhet iki nga vëndi, dhe po prisja rastim për të hikur dhe me ca miqtë mi që s'kan lidhe as me artin ose gjë që jam rritur me ta në lagje. Edhe do ikim, në mars ajde ikim ata se erdhen edhe unë nuk ika se se erdhen ata. Pas të thershëm, për pëse duhet presun këta? Në 90-ën, në gusht, u dha rasti që Ania Vlora po nisej, edhe unë isëm për të ikur, madje nga Iliria, kam bërë vrap deri në portin e Durrësit, hypa në një litar atje, ishte që shikoni litarët, po ka qenë lidhur me Vinçit. Nga Vinçi, kjo është në Bari, nuk është në Durrës, nga Vinçi, isha i fundit që po hypja, po mbylleshin dyrët, mua më rrëshkasin duart dhe bie mbi njerëzit. Rreth 6 metra, 5 metra. Një grua rambet, një plak thyu kraun, unë prapë unë isa, unë grita, një miku i më pa që unë radhe, më rashe dhe kujtoj se unë ika, unë hypa për nga një tilitar që rashe. Po kësa radhe nuk u kapa si gjimnasti stërvitur, po si një njeri që ka frikë dhe vura në sqetu, edhe ja dola të hypja në anije, dhe aty filloj pasaj një aventurë komplet të ryshë. E konsideron vetën me fatë, apo... Shumë të vendosur për të shkuar gjërave. Shumë me fatë, sepse çdo eksperiencë në jetën tënde ka një ndikim të madh në atë që ti do jesh nesër. E quaj me fatë, sepse unë u mora me artë, nuk u mora me gjë tjetër. Nëse do kësha vendosur, merresha me politikë, nuk është fare me fatë, ditë duhet zgjedhësh nivele tjera, komunikimi dhe shoqëria. Kështu që unë zgjodha të merresha me artë dhe nga një student i përkëdhelur në kohën e partisë etj., se nuk ishte kollaj, në atë kohë ishin qendër vëmendjes Instituti i Arteve, dhe isha i përkëdhelur në gjitha krahët, pa mundësi ekonomike, okay, por ishim në top të shoqërisë. Dhe të shkosh në emigrant, ku ti kupton dimensionin e vërtet të jetës, që nuk ishte ajo ishte një gënjeshtër, jeta e vërtet është komplet ndryshe.